Dhe do të kalojmë nga muzika në kinematografi. Do të flasim për filmin më të fundit të prezantuar në kinematër shqiptare të titulluar Out of Touch, apo në gjuhën shqipe Të Pakapshmit. Bëhet fjalë për një bashkëprodhim shqiptaro-amerikan i cili vjen me firmën e regjisorit të ri shqiptar me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Andy Deliana. Andy jeton dhe punon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ai ndodhet në Tiranë pikërisht për prezantimin e filmit. Ne e takuam atë në ambientet e qendrës Kristal, ku vetëm pak javë më parë ai prezantoi premierën e filmit Out of Touch për publikun shqiptar. Le të ndjekim materialin në vazhdim. Civilian engineer. This is Gramos, my partner. That was the last time I saw him. It was yesterday morning in the parking lot, some 7 hours before he was killed. I had nothing to do with that. The police could have asked me details, find out things that could have destroyed my life because of some connections. But they didn't call me. Lucky enough, I got out of this for simply being out of touch with all what happened yesterday. The only person that could have given them clues was this one. My assistant and my sex partner. I call her Blondie. Andi, përshëndetje, vetëm pak javë më parë, në këtë salë ku ne jemi ulur këtu sot, ju prezentuat premier për publikun shqiptar, filmin tuaj të parë artistik si regjisor me metrazh të gjatë, Out of Touch, apo ndoshta në Shqip e Pakapshme. Filmi është ende në fillimet e tij dhe sigurisht një pjesë e madhe e publikut nuk ka patur ndoshta mundësinë ta shohë atë, edhe pse ai është shfaqur për 2 javë në Tiranë, pikërisht në qendrën Kristal. Out of Touch, si lindi ideja fillestare e këtij filmi, i cili tani më është kthyer në realitet, është në hapat e parë të distribucionit të tij. Ideja lindi nga fenomenet që po transmetoheshin dhe përbërshme të përdishme në gazetat shqiptare, në faqet para. Ishte një fenomen që në vërtet është bërë edhe më, e themi, më sensibël në dhjetëqarën e fundit në historinë e politikës dhe ekonomisë shqiptare, dhe është një problem social, korrupsioni. Ishte, themi, shtysi i parë, dëshia për bërë një film që fletë për këtë temë, po pa qënë mbështetur urtetësisht në të. Merë vetë më shtysën, filmi Out of Touch nga fenomeni korrupsionit për të ndërtuar një ngjarje në formë një lupe që fillojmë diku dhe rikthehemi përsëri në pikën e parë. Mbështetur në një zhanër thriller, që sigurisht sillet për të parë në kinema shqiptare. Këtë e kemi për ne. Ti je edhe skenarist i filmit, përveç se regjisor, dhe sigurisht e ke ndërtuar atë për një kohë të gjatë derisa më në fund ai u konsolidua dhe u miratua më pas edhe nga qendra kombëtare e kinematografisë për të vazhduar në hapat e produksionit të ti. Të shkruash një realitet shqiptar, kur jeton jashtë, në një farë mënyre me këndvështrimin e një personi që i shikon ngjarjet nga larg. Sa e lehtë, por dhe sa e vështirë është për ta bërë atë më të prekshëm, si skenar? Dizavantazhi i të qenurit larg është që ka fenomene që mund t'i perceptosh pak ndryshe, ose më me vëshirësi, duke mos i jetuar ato. Mund të dhe t'a shpegojnë e mos arrisë do t'a kuptosh pa jetuar ato. Kjo ka qënë vëshirësia e parë, sa përket. Shpallosës e kësa njarje, ose këtëktyre njarjeve, që ka si shtës korupcion, dhe më pas njarje që rëkullisë për 24 orë në jetën private të shumë njerëzve, për sa përket pastaj lehtësive kanë qenë në fakti që duke qenë lart në farë mënyre jam munduar të jem më objektiv në mënyrë si kam ndërtuar personazhet ose konfrontimi midis tyre ose për treguar një ngjarje që mund të jetë e lezueshme nga një audiencë që nuk është një audiencë shqiptare.
vështirësia është se duhet ta marrësh një ngjarje që është shumë familjare dhe themi familjare, që është tetimi e njohur, shumë e prekshme për njerëzit e një lokaliteti caktuar, ta transpozosh atë në një ngjarje universale, të lexueshme edhe nga një audiencë që nuk e mbase nuk ka njohuri mbi vendin, jo më mbi ngjarje të tillë lokale në një vend si Shqipëria. Këto janë vështirësitë e avantazhet. Dhe një përse për këtë avantazhet, fakti që e kam ndërtuar skenarin në perëndim në Amerikë, jam munduar të jem me Jack thotë mos bëj një qëndrim përse për këtë një fenomeni, të jap një moral le themi bardhëzi, po jam munduar të jem sa më realist, të alej një farë mënyrë audiencës duke e parë për të pozicionuar në këtë lloj moraliteti, le themi që unë kam zhvilluar diçka tillë, por nuk jam pozicionuar thellësisht në këtë. Po që kosherë në veshërën në film, ka një, le themi, përmbysje vlerash. Të gjitha vlera që ne njëtëm si parë 20 vjetë, pak në kohën që unë kam në Shqipëri, që ne njëtëm si vlera të mira pozitive, sot shoqëria shqiptare ka pësuar një përmbysje të gjithë tyre vlerave. Është në kërkim të një, le themi, vlera identiteti dhe vlerash të reja, të përshtatur në një transformim ekonomik, social, që përbërën vëndi. Shqipëria kërkon të letim të ndjek evolucion që po ndodhë sot në tregun europian, në tregun botëror, në globalizm e tjera tjera, po e bën këto sa më shpejtjet e mundur, nërko që ka shumë pun përbërën vetën e vetë, në emancipim, edhe një farë mënyre, është edhe në mali që gjithë kjo që thamë, përmisa e lera tjetë pjesë e këtë procesi. Shumë e thjesht kur i e larkë të gjykosh dikosh që në vërtet po jeton ato, brënda mbyllur dikë po. Është më e letë se sa ta jetosh ato, dhe të duash të mos e paragjykosh vetë vetën. Kjo është pjesa letin e letë. Letrare. E dyta ka qënë, letësia ka qënë se për shkrimin dhe përmbarimin e skenarit, jam ullur me disa personë që janë në të vërtet njërës të industrisë se filmit, që njohin shumë mirë dhe të fushën e skenaristikës. Mija këtu është e producenti im aktual, Randy Van der Grift, ka ndihmu shumë që ta transformoj skenarin, edhe gjatë procesit të montajit. Ka ndihmu shumë që të shkëm dhe në fundë. Sigurisht, ndikimi i perëndimit nuk mbetet vetëm tek mënyra se si ti e ke shkruar këtë film, por mbi të gjitha edhe tek mënyra se si ti e ke xhiruar dhe dinamikën e ngjarjeve, sepse ky film tenton, synon dhe është një film aksion, i cili është një zhanër pothuajse i palëvruar, ose në tentativa fare të vogla në realitetin shqiptar, kjo edhe për mungesë të eksperiencës ndoshta, por edhe për mungesë të shumë faktorëve të tjerë, të cilët nuk i përngjajnë botës perëndimore në bërjen e filmave.